drejt shkrimi gjuhës shqipe. Kreu 54. Disa trajta të shumësit të emrave dhe mbiemrave. Shkrimi i nyjes së përparme. Kur një emër përcaktohet nga dy a më shumë emra të bashkërenditur të rasës gjinore, të gjithë këta përdoren zakonisht me nyje të përparme. Si për shembull, Fakulteti i Historisë dhe i Filologjisë, IETS Fakulteti të Historisë dhe të Filologjisë, Instituti i Gjuhësisë dhe i Letërsisë, IETS Institutit të Gjuhësisë dhe të Letërsisë, Institutin e Gjuhësisë dhe të Letërsisë, Ministria e Arsimit dhe e Kulturës, IETS Ministrisë së Arsimit dhe të Kulturës, Ministrinë e Arsimit dhe të Kulturës, Stacion i Makinave dhe i Traktorëve, IETS Stacionit të Makinave dhe të Traktorëve, Stacionin e Makinave dhe të Traktorëve, Shfrytëzimi i Vendburimeve të Kromit, të Bakrit dhe të Hekunikelit, Shkollat e Tiranës, të Durrësit e të Elbasanit, e Drejta e Votës, e Fjalës, e Mbledhjes dhe e Shtypit, në interes të popullit e të Atdheut, organet e frymëmarrjes dhe të qarkullimit të gjakut, zhurma e kazmave dhe e lopatave, e tjerë. Në rastet kur vijnë njëri pas tjetrit tre a më shumë emra të rasës gjinore të bashkënditur pa lidhëza, nyja e përparme e emrit të dytë, kur nyja nuk ndryshon, ose të tretë, kur nyja ndryshon nga e në të, dhe emrave të tjerë pasuhes, shkruhet ose jo duke u mbështetur në arsye të caktuara kuptimore ose stilistike. Si më poshtë, prodhimi i drithërave, i duhanit, i pambukut, i perimeve, i patateve, i frutave, zotimet e punojësve, të gjeologjisë, të naftës, të minierave, të degëve të tjera të industrisë e të artizanatit e tjerë. Apo, kishte marrë hov të madhë ndërtimi i shtëpive, fabrikave, shkollave, rrugëve, urave. Është rritur numri i degëve, katedrave, laboratorëve dhe kabineteve. Brigada vullnetarësh nga fshatrat e Peshkopisë, të Krujës, Elbasanit, Skraparit, Tepelenës, Sarandës e të tjerë.